Qoftë lëftuar Jezu Krishti, mirë mbrëma për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Juftojmë në këto momente që të lusim së bashku mbrëmësoren. Sot është enjë dhe jemi në javën e 15 gjatë vitit liturgjik. Psalmet i marrim nga java e 3 e psalterit. O hymë e janë ndim. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdi o atit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Aleluja. Himni. Hy i fuqisë madhe, qenjit lindur nga ujrat, pjesërisht i ktheve në vorbul, pjesërisht në ajër inzore. Në uj duke lënë të zhyturat, në qel duke vendosur të nxjerrat, që të dalan nga një trung të mbushin vendet të ndryshme. Dhurojo të gjithë sklevërve, që i pastron vala i gjakut, të mos din gabime krimash, të mos mbajnë mërzi vdekjeje. Që askën të mos mposht faji, askën të mos prish vetmburja, të mos bjerë mendja qartur, të mos e rëzoj mendja e madhe. Bëjo atë rishejti dhe u birë baraz me atin, me shpirtin ngushlimtar, sundues për gjithë shekujt. Amen. Antifona e parë. Tek dera e shtëpisate o Zot, shërptore të tu brohorasin me galdim. Psalmi 132, pjesa e pare psalmit, premtimet që Zot i bëri Davidit. Të të bjerë në mendo Zot Davidi e gjithë mirësia e ti, si u përbetua Zotit, si u kushtua të pushtetshmit të Jakobit. Nuk do të hyjë në polazin e banesësime, nuk do të bije në shtrojen e shtratit tim. Nuk do t'u jap gjumë syve të mi, zdo t'i lë të koten që palat e mija. Për e pas gjetur një vend për Zotin, një banes për të pushtetshmin e Jakobit. Ja, dëgjuam se është në Efrat, e kemi gjetur në fushat e Jarit, le të hymë në tendën e ti, të adhurojmë të shtrojat e këmbëve të ti. Ngrihu o Zot, eja në vendin e pushimit tëndë, ti dhe arka e pushtetit tëndë. Priftërin të tu le të vishën me drejtësi, shenjtërit të tu le të brohorisin me galdim. Për dashuri të shërbëtorit të në Davidit, mos e përbos fytyrën e mesis të ndë. Lavdi atit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Tek dera e shtëpisate, o Zot, shërbëtorit të tu brohorasin me galdim. Antifona e dytë. Zoti e zgjodhi Sionin për banesë të vetën. Psalmi 132, pjesa e dytë. Zgjedhja e Davidit dhe e Sionit. Zoti u përbetua Davidit për të vërtetën. Asesis do të shkel fjale në dënë. Bamin e krahrorit tëndë do të vëmbi fronin tëndë. Nëse bitë tu do të ruajnë beslidhjen time dhe dëshmite mija që do t'u amësoj, po edhe bitë tyre për gjithmonë, do të rinë për mbi fronin tëndë. Sepse Zoti e zgjodhi Sionin, e pëlqeu për banesë të vetën. Ky do të jetë vendi i pushimit tim për jetë. Këtu do të banoj, sepse vetë dëshirove. Do t'i bekoj e do t'i ribekoj prodhimet e ti. Skamnoret e ti do t'i ngij me bukë. Priftërinë e ti do t'i vesh me shëlbim. Shenjtrit e ti do të brohorasin me galtim. Atje do të bëj t'i ngalit pinjolli Davidit. Do t'a përgatis dritëzën për të shugruarin tim. Armiqtë e ti do t'i vesh me turpë, kurse mbi kokën e ti do të shkëlqej kurora e ti. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Zoti e zgjodhi Sionin për banesë të vetën. Antifona e tretë. Të gjithë popuj do të vinë në shtëpin tënde, o Zot, do të adhurojnë emrin tënë të shenjt. Kënga kraso librin e zbulesës kapitulli 11, Gjygji i Zotit. Po të falenderojmë, o Zotri, hy i gjithë pushtetshëm. Ty që je, ty që ishe. Sepse ushtrove fuqin tënde të madhe. Dhe more mbretërimin. Paganët u hidhruan, por arriti zemrimi ytë. Erdi koha të gjykohen të vdekurit. Koha e shpërblimit për shërptorit të tu. Profetët dhe shenjtrit
dhe për të gjitha ta që druajnë emrin tënd, për të vegjël e të mëdhenjë. Ja, tani koha e shëlbimit, e pushtetit dhe mbretërisë së hyjit ton, dhe i sundimit të Krishtit të tij, sepse u hodh poshtë padici vëllezërve tan, që ditë e natë i padiste para hyjit ton. Por ata e mundën në fuqi të gjakut të qengjit dhe në saje të dëshmisë së vet. Nuk e deshën jetën e vet, aq sa ta duronin vdekjen. Prandaj galdo qiell, galdoni edhe ju o qiellor të gjithë. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë jetës, amen. Të gjithë popujt do të vinë në shtëpinë tënde, o Zot, do ta adhurojnë emrin tënd të shenjt. Leximi i shkurtër marr nga letra e parë e Shën Pjetrit Apostull, kapitulli 3, rreshtat 8 dhe 9. Jeni të gjithë një mendimi, të dhimbshëm, plot dashuri vëllazërore, të mëshirshëm, të përvojtë. Mos e ktheni të keqen me të keqe, as fyerjen me fyerje, por përkundrazi bekoni, sepse për këtë edhe u grishët, që të trashëgoni bekimin. Përgjigja e shkurtër. Ti na ushqen o Zot me më të mirin grur. Ti na ushqen o Zot me më të mirin grur. Na ngin me mjalt të nxjerrë nga shkëmbi. Me më të mirin grur. Lavdëti i birit e shpirtit shenjt. Ti na ushqen o Zot me më të mirin grur. Kënga ungjillore Magnificat, antifona. Zoti rëzoj princat prej fronëve të tyre, e i lartësoj të përvuajturit. Kënga vizhës së lumë, si pas Lukës ungjëlltar kapitulli i parë, lartësimi shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im e hare i bruhorit hyjit shërbuesit im. Sepse shikoj me pëlqim mbi shërbëtorën e vetë të përvuajt. Qëse që tani të gjitha breznit do të më quajnë të lumtur. Sepse pun të më dha bëri për mua hyi i gjithë pushtetshëm. I shenjtë është emri i ti. Mëshira e ti, brezni më brezni. Për ata që e druajnë. E tregoj fuqin e krahut të vetë. I hodhi poshtë qëllimet e krenarve. I rëzoj princat prej froneve të tyre. E i lartësoj të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin ç'të hanë. E të pasurit i nisi duar thatë. I ndihmoj Izraelit shërbëtorit të vetë. Duke e sjell në mend mëshirën. Si u apati premtuar etërve tanë. Në të mirën e Abrahamit e të pastartësve të ti në amshim. Lavdëtit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës, amen. Zoti i rëzoj princat prej froneve të tyre. E i lartësoj të përvuajturit. Lutjet e besimtarve. Për shpirtërisht i lutemi Krishtit, bariut dhe ngushëlluesit të popullit të vet. O Zot, strehimi ynë, dëgjoje lutjen tonë. Bekuar qofsh o Zot që na bëre pjesëtar të familjes sate. Bëj që gjithmonë të jemi gjymtyrë të gjalla të kishës së shenjt. O Zot, strehimi ynë, dëgjoje lutjen tonë. Kujdesin për të gjitha kishat, ja besove papës tonë Franciskut. Jepi fejnë e palëkundshme, shpresën e gjallë, dashurinë e përkryer. O Zot, strehimi ynë, dëgjoje lutjen tonë. Mëkatarve jepu forcë që të kthehen. Të gjithve jepu paqe dhe shëlbim. O Zot, strehimi ynë, dëgjoje lutjen tonë. Ti e përjetove mërgimin. Letë të bjerë ndër mend për të gjitha ata që jetojnë larg familjes dhe shtëpisë së vet. O Zot, strehimi ynë, dëgjoje lutjen tonë. Të gjithë të vdekurve që shpresuan në ty. Jepu pushimin e pasosur. O Zot, strehimi ynë, dëgjoje lutjen tonë. Aty ynë që je në qiellu, shëndroft e mryt, artë mbretëria jote u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, ne i fal faje tona, si falim ne i fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi, amen. Të lutemi, o hyj gjithë pushtetshëm dhe jamshuar, prej teje kemi guximin të të thërrasim atë, përforcoje në ne shpirtin e bisis hynore, që të meritojmë të hymë në trashëgimin e premtuar,
në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Zotin a bekof, në ruajt për i qëto së keqi edhe në odheq në jetën e pasosur. Amen.